dat hem niet vertel van die sector. De manier hun sportelen, drie, quatre jaar. Zit bom buiten weer, dat die persoon in het hier. Nou, nu creëer je het logisch. Je gaat nu komt er een sector in. Kom naar schotje. Je doet me niet niet praten, je doet me niet praten. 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 Je doet me niet Maar als niemand meer rijdt, dan kan je niet staan. Dus we moeten 7 jaar toepassen. Moet kapot, enorm, met in de stukjes op persoon, moet je naar de grote fundatie. Voor ons dit, tussen de. Dus dit is dat, dus dit is voor elkaar met kut. Dat we koeien. Dat we ze kunnen proeven. Dat is geniet. Maar we zullen het moment ook in penguin zo'n investoren te voeren. Als we weten investoren, dan wordt het doen, punt is kapper, dan de natuur. Dan is het een dom te Kosovo's. Wat is een dom te Kosovo's? Na po më njëmë, unë edhe dhvijtë e këmë këmë drebukë, më edhe për lukë dhe një atrat, edhe për fondin Bukoshi, edhe 3% në kamë lënë në përmi 10 vite, e kështën pizzat. E kështën pizzat, si nga këna më edhe s'kem qare për pa e qukë të sonë për para. Si në qare se nga s'kena, unë më dhu dhejtë të ta Gjermania, pas nga kukën Gjermane, kështën Gjepe ka. Po, po, e duhe në temë, duhet me qukë, qukë Gjermane, që ishtë njështë me para, dhe na. Amo, me këtë burokraci, burokraci, po, dhe mirë, amo qëtë atë mirë, duhet me arë nga të kullë. Me që për momentu dhe 3% që në kjo keni investuar, keni zonë, rrasë është në vjetim, këti që ka abusuar sekretarin e të kërë. Neve së në pitë kërkush për në tim, ma du me mbyjë dikur nga për kanë, a ke kontribuar, po nuk në pitë. Sa ke kontribuar? Unë vetë vite kam lanë 3% edhe kërkohar për në lukës kam lanë 1.000 dhe 1.000 dhe 3.000 dhe 1.000 dhe kërkohar në 3%. Sa ju ka shkuar du më thënë në total kjo 3% që nëse më të përmendim një shifër? Më unës me shku dikon më ofër 8.000 euro po. Marka më rëtis. Marka.